komunikoni, pse nuk bëni takime, pse nuk flisni më gjatë, pse i bini shkurt duke bërë ca reklama që si janë as reklama që nuk thonë asgjë. Më thënë, ku është problemi që nuk komunikoni ju me konsumatorin, i cili sot që flasim nuk ju beson. Ndërkohë, ka njerëz të informuar, ka njerëz që punojnë ato fabrika, ka njerëz që mbahen në atë mënyrë që ju besojnë, dhe unë kam takuar të tillë. Unë nuk hyte njerëzit që jam në një listë ndaj punës suaj. Nuk jam në një listë ndaj punës së asnjë biznesi në këtë vend, se është shumë e vështirë të bësh biznes në këtë vend dhe ju qaj hallin çdo njeriu që bën biznes. Është shumë e vështirë. Por ja të komunikojmë. Ja të flasim. Ndaloni së dhëni para gjoba në përvende që ju kërcënojnë dhe ju thonë do çojnë në laborator. Jepni gjoba dhe ata pastaj të çojnë në laborator. Komunikoni. Flisni. Hajde flasim, çfarë lloj qumshi prodhoni? Flisni për problemet tuaja, unë jam e qartë që ju keni probleme. Hajde flasim, duhet folur për problemet tuaja. Nuk shkohet asgjë kundi. Nuk shkohet asgjë kundi. Me inate, me mungesë komunikimi, me trajtim të tjetër të si armik. Ne konsumojmë jo vetëm lajmet, po dhe frymën e njëri tjetrit në këtë vend. Kështu që po sulëm tonet dhe po nuk komunikuam, asgjë nuk do shkoj asgjë kundi. Po shikoja realisht këtë Vox Popin dhe këtë isha duke menduar. Dhe po më pyesnin që ti heqim emrat që thonë, ata mirë flisnin, nuk flisnin keq. Jo, thash, ku flasin mirë lëri, ku flasin keq e heqim. Po i dëgjoja, dhe ishin të moshuar kryesisht, e kur shkon nga liçeni i gjen vetëm të moshuar të mirë informuar. Dhe i thash gazetares, thash unë, ata dinin më shumë se ti, ëh? Dhe jo, tha, unë nuk e dija vërtet, tha, qumshi pluhur mendova që ishte helm, në kuptimin i keq. Jo, nuk është helm, nuk është i keq. Se ajo vazhdon dhe i pyeste, po atë të bën dëm, atë bën dëm. Dhe ata i thashën, po jo, nuk është se të bën dëm, nuk është kjo arsyeja që ne nuk e zgjedhim. Ishin të gjithë të informuar, po ishin të gjithë mosbesues. Klima e besimit mungon mes nesh. Në një vend kaq të vogël, me kaq pak njerëz, kush prodhon e kush konsumon është kaq afër, është kaq ngjitur, është kaq i ndjeshëm sa me shumë pak punë mund ta mësonim njëri tjetrin, mund ta edukonim njëri tjetrin, mund krijonim kulturën e besimit e njëri tjetrit, edhe kjo do i bënte më mirë edhe juve, edhe neve. Unë po e filloj e para duke e thënë ja me hapur, të vini të gjithë siç jeni, e vogël është kjo studio e dritares, po s'ka gjë. Dritare është nga ato që kur vin njerëz ka vend për të gjithë, jeni të mirë pritur, të flisni dhe të tregoni ku çalon çatia jon, që nuk ju besojmë e nuk na besoni. Ja flasim për besimin. Në fillim tek industria e qumshtit dhe pastaj ka pafund industri, sepse jemi marrë politika të mëdha dhe kemi haruar kryesore, që fakti që ne jemi obez, diabetik, me demencë, me mira probleme, vjen kryesisht nga ushqimi. Dhe një prej problemeve më të forta këtu nuk është që nuk kemi rregulluar industrinë ushqimore, por nuk kemi rregulluar besimin tek vetja, tek Made in Albania, tek Blish Shqip. Në Shqip, ku tjetër më mirë mund bëhet kjo. Jeni të ftuar. Dhe po e mbyll këtu tregimin e ditës, për këtë do të di më shumë për çfarë unë thash dhe çe nxiti këtë debat. Mund të shikoni në YouTube, është emisioni ku ka qenë i ftuar veterineri Aleksandër Jorgaçi, shumë kush që ka punuar këtë industri e njeh, dhe të gjithë ju që keni vënë emrin poshtë, do duhet të flisni me respekt për ata që kanë vënë emrin në jetën e këtij vendi, dhe kanë vënë gur në themelet e këtij vendi në vite. Kjo është diçka minimale që duhet bëjmë. Dhe pastaj mund të ndiqni gjithashtu Vox Popin që kemi realizuar Eda Breka në Dritare Televizion, një Vox Pop shumë interesant me njerëz të cilët tregojnë se çfarë qumshi konsumojnë dhe pse. Ju ftoj të ndiqni Dritare Televizion dhe Rudina Xhunga, ju ftoj të na bëni subscribe, të regjistroheni, të na këshilloni si të përmirësohemi. Është një gjë që e bëjmë shumë mirë, të përmirësohemi dhe të nxjerrim më të mirën e vetes, sepse kemi për detyrë. Na keni besuar shumë, po shumë subscribe dhe shikime, jemi tashmë te 400 milion shikime, po shkojmë në 2 kanalet tona, kështu që e kemi për detyrë të jemi të mirë.